محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، شوية سبنيت falënderimet i takojnë Allahut të madhruar, atë falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, jeta e njerëzit në përgjithësi është shans, nga se Allahu i madhruar e ka bërë jetën sprovë karshi të cilës ka vendosë shpërblimin, të cilin mundet me e fitu kushdo. Pastaj brenda jetës, si mundësi e tansishme, Allahu i madhruar ka vendos shanse edhe mundësi më të kufizume, po të gjitha prap janë mundësi të mëdha të fitimit edhe të përfitimit. Dhe duke e pasur parasysh gjithë këtë mirësi të Allahut fuqiplot, e cila manifestohet nëpërmjet këtyre mundësive, njeriu i mençur nuk lën me humbë, nuk lën me i kalu mundësit pa përfitu. Allahu i madhruar i ka dhonë njeriu të mend, kras kësaj edhe i ka dërgu pejgamber në vazhdimësi, mes tjerash mi a kujtu që këto shansa dhe këto mundësi nuk do të me i lanë pa i shfrytëzu. Edhe i dërguar i fundit, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, krejt misionin e vetë e ka pas qysh me i bon njerëzit më të mirë, edhe qysh me i bon njerëzit që tjenë relacione më të mira, më korekte, me krijuesin e tyne, me Allahun fuqiplot. Kështu që e tonë veprimtaria e ti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi te, ishte në funksion të kësaj. Kemi shumë hadithe, shumë thanje, shumë porosi, në cilat pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në nëzit që të shfrytëzojmë të gjitha shanset edhe mundësit për të arritë deri te mirësia. Në një prej porosive madhështore, një porosi që është e rëndësishme të mbajmë mend, për shkak se është e lehtë me u kuptu, nuk është shumë e gjatë, por një kohësi është shumë konkrete, në një porosi të këtil, thot i dërguari Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, i gëtenim khamsen kable khams, shfrytëzoj 5 gjana para se të ndodhin 5 tjera, ose shfrytëzoj 5 gjendje para se të ndryshojnë ato, ose shfrytëzoj 5 raste edhe shanse para se të mbetesh pa to. Qysh të kini qef, mundemi me e kuptu këtë thonje, por rezultati përfundimtar do tjeti njëjtë. Pra, një mundësi të cilën Allah i madhruar ta jep, shfrytëzoje nga se rezikon me mbet pa to, e pastaj njeri ju ka mundësi me u pendua dhe me i ardhë keshë pëse nuk e shfrytëzova, po me gjithate, kur kalojnë gjanat, edhe pendimi mundet mos me bodo bi. E para mundësi të cilën na e kujton i dërguari Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, është shëbëbeke kable heramik. Shfrytëzoje rinin para se me të arrit pleçnia, ose nuk janë vesirinia dhe plesnia periudat jetës njërzore. Ka edhe në mes tyne periuda tranzicioni. Për shembol, njeri është i ri,
edhe në momentin që s'është më i ri, nuk bëhet më njëherë plak, është ajo mosha e mesme. Por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, sikur edhe në hadithet tjera, është fokusu të rinia, e ka vu theksin të rinia për shkak të rëndësis edhe për shkak të rezikut një kohësisht. Shfrytëzoj rinin, para se të ikën ajo, para se të vish një gjendje kur nuk je më i ri. Qka du me thonë me shfrytëzoj rinin? Pse rinia është kaq e rëndësishme? Rinia të ndërru lazën është e rëndësishme për shkak të afinitetit që ka për me punu, për me i kuptu gjonat, për me u bind, për me vepru, për shkak të vullnetit, për shkak të entuziazmit, për shkak të guximit, për shkak të trimnis, po njëkohësisht edhe për shkak se përballë këtyne përparësive të rinia, janë edhe disa pengesa të cilat janë serioze. Nuk janë për të shpërfill, e që në momentin që një i ri i te i kalon ato pengesa, ose i adel të dominoj për mbi to, atër s'ka dyshim se e ka dëshmu vetën, se për një mend është i sukses shumë. Realisht, njeriu është i ri prej kohës kur fillon me ditë, prej kohës kur juridikisht bëhet i përgjegjshëm. Kur themi juridikisht e kam fjallën fetarisht, e njeriu bëhet i përgjegjshëm në momentin që e arrin pjekurin fizike, që i thejmë na kur hynë në bylëk. Në atë moment, bëti përgjegjshëm fetarisht, i bën obligim namazi, agjerimi, obligimet, pastaj bëhen serioze edhe ndalesat, edhe që të ndalesat, është përgjegjësi e prindit me rujtë fëmijën e vetë, edhe para se me u bëj moshës rritur, po më përgjegjësi atëherë fillon edhe ajo rini, ajo mosh e artë, edhe shumë e vlefshme, edhe shumë e frytshme, përfundon dikon 8-30-at. Do thonë, nuk jetë njëri, u të njëtën i ri. Kur fillon me hynë vitet e 30-at jetës, atëherë ma nuk është i ri. Hynë moshën e burnis, nuk bëhet plak, gjithsesi, por hynë moshën e burnis. E qajë pjesa që mundet me qenë 5-16 vjetë, 7-18 vjetë, nuk karën si sa, qajë është pjesa ma e frytshme e jetës për këtë arsye edhe proceset ma të rëndësishme që atëherë kryhen. Edhe ato të arsimimit, kur njeriu e zgjedh drejtimin e të edukimit, e të diplomimit, e të martesës, e të punësimit, e shumicën e avancimeve, njeriu i kryn edhe i bën në atë moshë. Është shumë e rëndësishme që në atë moshë, që ajo moshë të shfrytëzohet pra për të gjitha të mirat e mundshme, për të gjitha të mirat që njeriu synon me i arrit një jetën e ti. Dhe çka fiton nëse e shfrytëzon rinin, po e përmendi prapë, po shërbemi me një hadith të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot, se ba atun, ju dhilluhumullahu fi dhillihi, ja u me la dhille illa dhilluh, 7 persona, ose 7 grupe njerëzish, kur thuhet persona, është fjala kategori, 7 grupe njerëzish, Allah do t'i strehoj në hijen e ti, atë ditë kur nuk do t'ket hije tjetër. Hija është fjala prone Allahut, jo se Allahu ka hije. 7 persona do të strehohen në hijen e Allahut. Do t'i strehoj Allahu kur s'ka më streh tjetër, edhe s'ka freski tjetër, e një prej atyne është shabun nëshe e fi e ibadetillah. Një iri i cili është rritë edhe është formu edhe është zhvillu edhe është forcu edhe është pjek në ibadetin e Allahut fuqiplot. Do thonë prej se o bo me dit, a i kur njëherë nuk ju ka larguar rrugës e Allahut, edhe gjithmonë ka qeni përkushtum, gjithmonë ka qeni përkushtum në atë rrugë, kë gjithsesit do të meritoj një tretman special, një tretman edhe trajtim të veçantë. Dhe duhet të paramendojmë dhe rrugë vlazën, kemi të bojmë me ditën e gjykimit, kur të gjithë njerëzit, krejt ata sa kanë ekzistu, e vështë zote e din sa është numëri i tyne, e sa do të ekzistojnë, sa miliarda njerëz, e tjenë vetëm 7 kategorit privilegjum, e njoni për i ty në me qenë i riu i cili rinin e vetë ka kalu në ibadet të Allahut, në përpjekjet vazhdueshme për me konë në raportet mira, edhe në relacionet mira, edhe mja gjithë vetës vendin, edhe me erujt atë pozicion në raport me Allahun, pra me konë robi Allahut që ashtu qysh duhet, jo me konë
as njeri i shfrenum, e as me konë rob i diçkaj tjetër përveç Allahut fuqiplot. Tash, kur themi kështu, në as një mënyrë, edhe pse është shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme, edhe nëse dikush eventualisht i ka kaluar rinia edhe se ka shfrytzuar çdo që pramson pejgamberi alayhis salam. Gjithsesi duhet me ndi vetën keq, edhe gjithsesi duhet me konsideru se më pas ka ik një shans shumë i rëndësishëm në jetën time. Edhe ajo mundësi është e pakthyeshme. Ndërsa a ka shansa tjera që duhet mos me ilon me na ik, po gjithsesi. Ka shansa tjera që nuk duhet me ilon me ik, nga se në të njëtin hadithin e 7 kategorive të njerëzve përmenden edhe punë tjera, edhe virtyte me cilat mundet, ka mundësi njeriu me u identifiku, me u boj njoftën. Kur themi me u boj njoftën, qëllimi është me u boj njoftën në qiell, Allahu me të njoftë qashtu, edhe nëse bash, atëherë e siguron edhe ti atë statusin e veçantë në ditën e gjykimit. Për shembull, rajulun qalbuhu muallakun bil masjid. Njeriu, tash në këtë rast njeriu i ri apo i vjetër nuk ka rëndësi, zemra e cilit është e lidhur me xhamin. Do thon xhamin e ka epiqendër të jetës. Krejt punë t'i bën t'u kthy në xhami. Do thon shkon në shtëpi për me u kthy prapë në xhami, shkon në punë për me u kthy në xhami, shkon kush e di ku për me u kthy në xhami. Pse? Për arsye se e ka parim jetësor me mujt 5 herë në ditë me e frekuentu xhami. Nëse nuk arrin të 50 hera për shkak të angazhimeve, ama nuk e lën pa ardhur xhami. Zemrën e ka të lidhur. Edhe atëherë kur trupi nuk është e mundur me prezantu fizikisht, zemra e tij është e lidhur me xhamin, edhe ky njeri do të asiguroj freskinë, edhe do të kursehet nga përjetimet e tmerrshme të ditës së gjykimit. Ka mundësi njeriu ta përjetoj edhe me dorlirësi, me bujari, me gjymertlëk, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rajulun tasaddaqa bi yaminihi hatta la ta'lama shimaluhu ma tasaddaqa bihi. Thot njeriu i cili jep me dorën e tij djathtë edhe bëhet aq diskret për shkak të sinqeritetit. S'ka qef njerëzit, s'ka qef me bërë reklama, s'ka qef njerëzit me e pa, me e lavdu, me e rrej krat. Edhe është aq diskret sa që jep me djathën, që edhe dora e majtë e tij mos me e pa se çka po ndodh. Do thonë, është bamirës, po jo reklamusi veprave të veta. Ose personi i cili e kujton Allahun kur është në vetmi dhe i rrjedhin lot, ose po mendoj mundësitë janë të shumta, po kthehemi na te shanset që i kemi në ato 5 me të cilat po na udhëzon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thotë shfrytëzoj rinin para se të ikën ajo. Wa sihhataka qabla saqamik ose qabla maradik. Shfrytëzoj shëndetin, gjendjen e shëndosh, shëndetësore, fizike, para se me të ndodhë smundja. Qka dhe me thonë kjo? Njeriu, kur është i begatum me shëndet, për një mendë është shumë i bekum. Shumë mirësi e madhe është me ka njeri shnash. Po fatkesisht në shumicën e rasteve, kur është shnash, nuk i adin shumë vlerën kësaj begatia. Deri sa të mos smuhet. Kur smuhet, e merë vesh që kretat të tjera, që ka i ka andrua dhe i ka lyp, nuk qenë ka shumë të rëndësishme, shëndetit qenë ka i rëndësishme. Për çfarë arsye? Për arsye se shëndeti është edhe fuqi fizike e shumë punë për me i bo, normal që nevojitet edhe kërkohet mundësia fizike, është kusht që njeriu pa shëndet nuk mundet me i bo. Kjo punë e ka një përparësi, nga se është e pamundu njeriu me jetu në këtë dunjo e mos me usmu. është e pamundu nëse Allahu ju jep ymër, mos me u plak. Kur të plakët është e pamundu mos me u dobsu. Edhe do punë që i ka bo kur ka qenë i ri, nuk mund me i bo tash në plesni. Ose do punë që i ka bo kur ka qenë i shëndosh, nuk mund të mi përvalu sot, kur është i smut. Përparësia ku qëndronë? Përparësia qëndronë në faktit ndërmu vlazën se që ato punë cilat i bënd ti kur je i shnosh, edhe kur je i foqeshëm, edhe kur je i këthjelt, ato punë cilat ti i bënd kur ki mundësi me i bënd. I bënd, në vazhdimësi. Ti e ke dëshmu vetën se po donë me u gjindë aty ku Allahu të kërkan edhe të lypë. Në momentin që krijohet tash situata e re, gjendja e re e pa mundësis, nuk është shëndeti, Allahu
ka me të llogarit, ka me vazhdu me të llogarit çështë e kon kur e koni shnosh. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo është një përgjigje shumë i madh. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur njeriu smuret apo të udhtoj, i shkruan veprat që i ka bërë kur ka qenë i shnosh ose kur ka qenë në vendin e vet. Në ato ne dim se i smuti i ka do lehtësime edhe në ibadet. Smundet me shku në xhami, falet në shtëpi. Apo kur ka qenë i shnosh, nëse ka qenë frekuentues i xhamisë, i shkruhen edhe ato në shtëpi që i falë sikur me i pas falë në xhami. Nuk mundet me u falë në kom, falet ulen, i shkruhet sikur se me u falë në kom. E kështu me radhë. E njëta gjë është edhe te udhëtari i cili i ka do lehtësime, edhe duhet me shfrytëzuar lehtësimet, po i llogaritën veprat sikur se me i pas bo, ose sikur kur ka vepru kur ka qenë në vendin e vet. Plota. Kjo është mirësi e madhe për arsye se e ke shfrytëzuar shëndetin edhe fuqinë. Allahu t'i ruan veprat edhe shpërblimet edhe atëherë kur dobësohesh. Transmetohet për Abdullah ibn Abbas, për Abdullah ibn Mesudin radiallahu anhu, për sahabijun e njohur, i cili njëherë është smu bajegi shumë. Edhe kanë shku njerëzit me vizitu, ka fillu me qajtë. I kanë thonë, pse po qanë, je smu të subo nami, për një men njeri kur smuhet, do të me po gajret, nuk do të me umërzit. E gajretin, edhe sabrin, ku do të me e gjetë? Do të me e gjetë të qatë përgëzime që na i kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këta që në shku me e bo zjaret, i kanë thonë, po ti e dinë ma mirë se na, se ti na ke kalëzu që pejgamberi alaihi wasallam ka thonë, el meradu kefara. Smundja, përves tjera është për besimtarin, është shlyerje mëkatesh. Do thonë, kur të smuash, Allah t'i shlyrë mëkatet, t'i ngrit deregjet, do më thonë, t'i je fitus gjithë sësi. Thot, Abdullah ibn Mesudi, Allah që ofti knashën me te. Thot, unë e di këto që apu ma kujtoni ju. E di shumë mirë dhe nuk jem të qajt për te. Thot, jem të qajt se smundja më ka ndodhë në një kohë kur nuk më ka dok vetja që si më konë fort i zelëshëm. Më ka dok vetja si më konë fort i vymë. E po kaj, po thëmë, të më kishë ndodhë smundja, kër i më konë shumë i zelëshëm, edhe shumë aktiv në ibadet, që Allah u pastaj me mishkru vepra që i më konë të i bo, kër i më konë shnosh. Thëtë, usë po kaj për smundjen time, po kaj për shëndetin tim, që s'kom bo, sa duhet edhe se kom shfrytëzu, qysh duhet. E një ta gjo është me porosin tjetër, cilën e thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa ghinake, qable faqrik, shfrytëzoje gjendjen, situatën e mirë, ekonomike, para se të ndodhë e kundërta, para se të ndodhë kriza. Dhe në tonë e dim se kërkush nuk ka gjendje të garantume në këtë dunja. As të shëndetit, as të fuqis, po as edhe të pasunis. Andaj, jënë do punë cilat besimtarit do të mjunet gati sa hërtë ka mundësi me i kry. Zëqatin, sadakan, haqin, besa. Ashtë obligim jetësor që të na fatkesisht nga njerë është keq kuptuar dhe kanë thonë, çka ki me lyp ti i ri me shku në haç, le dikur ma vonë, jo, shkon në momentin që e ki mundësin, se ku e din vitin arshëm, do shta s'ki me pas mundësin. Ose se ki shëndetin, ose si ki parët, ose si në rëthanat, ose s'ki kohë, ose kështu me radhë, shfrytëzoj e kryo obligime. Do thonë, kështu besimtari duhet me investu për të ardhmen e vetë me ato që ka ka në qast. Me dhonë nga se gjdo dit Zotit në cilën linë djeli, o cilën e nxenë djeli, që është nga ka përgëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo ditë në sabah, dy melek bojnë lutje. Jo, në thotë Allahumme, a'ti munfiqan khalefa. O Zot, ai që jep, jepi. Ai që jep, kompenzoja. E tash, kur i thuët Zotit kompenzoja, dhe kur Allah e merë përsi për me kompenzu, mos kujto që qatë sa ke dhonë, ka me të dhonë Allahu. Për kundra zi, Allahu kur kompenzon, ashtu që ti gjithçysh kimi u ndaj kënaqur. Por edhe me leku tjetër e bën një lutje, thotë wa athi mumsikan talafa, e ai që nuk jep o Zot, ai që e nalë shtrëngon dorën, aty mos ia beko. Aty mos ia bën as vetë me shfrytëzuar dhe me apo hajre. Kështu që na mjafton frymëzim edhe inspirim që njeriu sa herë ka mundësi me shfrytëzuar për realisht për vete, edhe fukaras, kur t'i ndihmojsh, mos konsidero se ati i ndihmove, konsidero se i ndihmove vete. Ska pas njerës për para, që kur kanë shku fukarave, mi janë gjitë dorën, edhe mi dhonë diçka, nuk e kalon fukaran, mi në thonë, Allah të shpërbleft ti që më dhe, po i ka thonë kjo, Allah të shpërbleft që ti e shkak që më pofitoj se vahë.
po shpresoj me fitu se va. Edhe porosia e katërt, o feraga ke kable shuglik, shfrytëzoj kohën kur ki mundësi me bo diçka para se të angazhohesh edhe t'jesh i zonën e të mos mundesh me bo diçka. Nëse dojmë dhe runë vazën me e konkretizu këta, do të duhe i me thonë kështo, shfrytëzoj kohën, o robi Allahot, kur ki mundësi me mësu, se vjen një kohë kur ka me të vyjë që ajo dije, a mos ki me pas mundësi me mësu. Besoj që gjdo njonit për i neve i ka ndohë, nëse dojmë halo ma shumë me e fjeshtësu, nëse një nxënës ose një student ka hynë test ose në provim, a më kohën para provimit nuk ka mësu, a i ka me u bo shumë pishman pëse s'ka mësu kur ka mësu shokët e ti. Ka rarë pyjtjet edhe kësë sidim përgjitje. Po krejtë jeta njeri u të është provim. Edhe ti në gjdo qast, në gjdo moment, në gjdo dit, në gjdo situat, përballesh me nevojen për me dit. Dvyn një përgjitje, dvyn një zgjivje, dvyn një jenë halë se din qysh me dalë, një rrugdalje. Edhe gjithë se si ki me u pendu me thonë, nuk e shfrytëzojsh rastin me mësu. Po sasërisht në dërmën lazën do të me pasë parasysh se kom përshtypjen se që të kemi ngecje, fejmë do të me mësu. Do të me shfrytëzu mundësit eksistente për me mësu fejmë. A e dini sa mundësi janë veç në gjamit tona dhe në qytetin tonë dhe për me marë mësimet fejmë cilat fatkesish na një pjesë e madhe e jonja dhe me keqarit do të me e thonë këto, jo që nuk e shfrytëzojmë, asë nuk e dim që egzistojnë. Ndështë ta dikosh, kështon jo edhe të kësha ditë për shanë që ka ligjeratat regullta, ose ka mësimet regullta, ose kështu më radhë kësha marë pjesë. Shumica e tyne, kur organizohen, se cili hodë që manë ders, s'po flasë për hytëbën e gjumas, se këto zotin e ka caktun që t'ko, po se cili hodë përpichet me e gjithë një kohë kur i përshtatet gjematit, kur vinë pe i punave, kur kam pak kohë t'lirë, me ardhë, me ndigju, po fatkeqësisht, me pas mundësi, me bo, me për cilë, se sa marim pjesë gjematit, në për qato ligjërata, në për qato mësime, ajo është dëbën me undje keqë. Dëbën me undje keqë jo për hoxën, se hoxëa kur ma ndersë, si mi pas 5 vetë, si mi pas 50 vetë, njëjtë është. Po, për që ta njerët cilëve u është dhonë mundësia, në gjuhën e vetë, në gjuhën cilën e kuptojnë, në mënyrën që është mas leti me e marrë vesh, ju ka orë mundësia me mësu diçka edhe atë nuk e shfrytëzojnë. Edhe me bo, së është punë e jonja gjithësësi, po u po flasë, thjeshtë veç po flasë, si jam të gjyku, me bo me i hi edhe me këshyrë pse arsyet e shesë ndoshta pjesa dërmuse, nuk kanë ndonjë arsye për mos pjesëmarrje ose nuk kanë arsye pse nuk e shfrytëzojnë kohën për me mësu diçka e cila u vyn edhe u bën dobi. Ndërsa pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, edhe kjo është në të vërtetë shqetësuese, duhet më na shqetësu, ka thonë Allahu nuk e rrëmben dijen prej njerëzve, ashtu që sot janë dishëm e nesër sa va kur çohen janë të padishëm. Po Allahu thot e rëmben dijen me vdekjen e djetarve. Do thonë, ka djetar, vdes njoni, vdes tjetri, kanë mbet për shembol 2-3, ata që jenë tjertë, shkojnë me mësu pejty një me u bo edhe ata djetar, edhe deri sa të vdesin të tonë, edhe njerëzit kanë nevoj për dije. Gjithmon kanë nevoj për dije. Edhe shka ta është djetar, dikush do të mi u kalzu atyne, edhe bohët dikush si djetar e i merë në qafë. E për këto ne e ka të rejtë vrejtjen për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e inshallah Allah i madhruar ne e mundëson që të gjitha mundësit që i kena njët me i shfrytëzu ashtu që shduhet, njërë që për një mend kër dalim para Allahot të fuqiplot, spokut kërsehemi prej asaj keqardhjes të madhe, se pak sigurisht kamen ardhë keq, pak kamen amet marak, pak kena me u pendu pëse s'kena bo ma shumë, po spoku mës me ardhë puna me thonë dikosh pëse s'bona heq kur gjo. Zoti i gjithë mëshirë shumë nga mëshirë ovë gjithë dhe e thëmë këtë që të gjua dhe kërëmi falë për Allah për vete dhe për ju, ndër ju kërëmi falë së Allah së tarës dhe mëshirë. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Egziston edhe përësia e pestë ndër unë vlazën që e lash për fond e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa hayatuka qabla mautik. Krejt ato kënë pjesë, fragmente, rinia, shëndeti, pasuria, koha, ndërsa në fond pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o robi Allah, thotë shfrytëzoj jetën para se me vdek. Shfrytëzoj jetën, shfrytëzoj gjallërinë, sa je gjallë, para se me vdek. Pse? Kur të vdes, çka po ndodh ka, çka po bëj kavaki?
Allahu i madhruar në ka të regu. Në ka të regu në ma shumë se një vend në Kur'an, se njeriu kur të vdes, gjithsesi do të dëshiroj me u këthy edhe njerë mrapa në dunja. Dikush do të dëshiroj, do të thëtë, i rgjeun, le alli amelu salihan fima të rekt. Tho, zotë, këthem një edhe njëherë, se s'kom bo kur gjoj e të bëj diska. Dikush do të dëshiroj me u këthy, kom bo diska, po të bëj pak ma mirë. Dikush do të dëshiroj me këthy, mu këthy për me dhonë sadaka. Le alli as sadaka, po e kum minas salihin. Në mirë që t'jap, edhe të bojmë buri mirë. Krejtë të janë ato keqardhjet që një pjesë e madhe e njerëzve, ndoshta shumica kanë mikë për jetu, e Allahu i madhruar, po na i qëtë të gatshme, qërë e sa i një gjallë, qysh do të vjenë hesapi, për çka ka me ndi njeri u keqardhje. Anë e shfrytëzojnë i rastin, e mosleni me ardhë në asë situate. Kështu në mësën Allahu i madhruar, e ishala Zoti me fuqin edhe me mshirën e mjërësin e vetë, jetët tona i bon të bekume, i bon mundësi të shfrytëzushme të përfitimit për çdo njonin prej neve, në mënyrë që edhe derisa jemi në këtë dunja të jetojmë faqe barë, por edhe të vdesim faqe barë dhe kur dalim para Allahut fuqiplot të jemi faqe barë. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ja ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa ansur man nasara ad-din wa akhdhar man khadhal al-muslimin. Allahumma man aradana wal Islam wal muslimin bisu'in farudd su'ahu wa kaydahu ala nahrihi wa ashghilhu bi nafsihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya rabbal alamin. Allahumma ruddana wal muslimin jami'an ila al-Islam ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله محمد رسول الله.